Allah, nuk ishe vetëm, o, ka mirë, rapet, o, ka mirë, rapet. O, kamira, pet ka bolla, që të mrena, po, s'ka kamira. O, bro, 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 bro. O, s'o, ka përmledh, o, mështë e që të bukra i kije. Oho, nonën ja, kosha, okej. Okay. Ta këpusim shqipe me njerë, koblën. Qka s'po deli ashtë, marë? Se nuk po deli ashtë, unë e kumë këput koblën. Mëson dhe... Nalo, nalo, veç pak, sen, o mërë ky, që ka po bon kjo t'y mërë? O, papa t'y mërë, une gjithmon kumë pëjtë dhurot api t'yje. O, mos, gjithë.